елементи етер и си ле ндемон ме шуру пара гјукиме гјита што ешт мусјикими нјерзе ми по диса педиетарле те кјо чо еште тједри ка пармен edhe edhe disa fjall tjera të mira që është e imam Shafiut imam i ma imam Shafiut është një prej imamet najt këti umeti me dhe ibi Shafiut kene një për ta një prej librave ti është dhe që këtë këtë dhe lëmë ka shku një një nëzën zhiti e rëbi me vizitu edhe qka kur ka shku me vizitu kër rëbi ju i ka bu doa për imam Shafiun edhe i ka thonë Allahu ta forcov dobësin të onde unon me menu pak me desh për skeci qka thot njeri a thot kjo përbën doa të Allah që me vashtu mu dobësin edhe imam Shafiun qka i ka thonë ti ka thonë si kur Allahu të ma kish forcu shtu dobësin ma kish forcu më kish myt në zanë zi ti ka kësy ka thonë jo O mësus, o hoqë, nuk e po të përqëllim këta. Po po të përqëllim që Allahu me të forcu, me të largu dëpsin. Që ka i ka thonë një mamë Shafia? Ka thonë, a'lemu anneke leu shëtëm të ni, lem të rrit ilë lëkhi. Ka thonë e di. Ka thonë e di që ti, edhe me më pas shamue, me më pas ofendu, nuk ishe pas përqëllim dhe se hajrin për mu. Që fa nërë situsit? Qfar mendimit pi për Allah në vetë? Ka dhe me mësha, ka pas për qëllim me buaj gare, ka pas për qëllim me loz, me mu pak, me ma ndresh disponimin e kështu me rath. Në që fse ka thonë e fjallë, jo me shak shtu me si ofendim, si dëpsim për të sen, qka me ma ndresh pak disponimin. Mi po, asë si me mësha mu, asë ma, që kjo është ai mendimi mi për Allah në vetë? Që të me pas muslimoni. Edhe kur të ofendon, me komentu në pozitivitet. Që kështë e kulminacioni mendimit mirë. Kulminacioni i mendimit mirë. Kure ndëgjën edhe nëj fjallë fenduse, nështë ta ka posë përse dhe me bohajgare me muhe. Dishka tjetër, jo me mëshon realitet. Jo me ma ullë vlerën. Që kështë e zemrë e postë. Që kështë e zemrë e gjonë. Që të me qenë prezente tek njeri ju, Allahu Azogjel, na furnizot me ta. Vlazën e fërëzëm të ta. Oshë edhe një rast tjetër interesant me Ebi Dujane kur ka qenë ismut një për i selefjet. E kam po që në fëtyr jetë hellel njësa e kam komentu si ja, o tërë ka qenë i ashpër diskurse disa tjerë sikur duhën i lungëtër i lungëtër në fëtyrën e tine. Ka i ismut ka shku me vizitu ka thonë të i smutë edhe fëtyra po të kesh. Qka puna jo të ishtë? Ka dhonë, ma min ameli shejun, au tha ka indi min thënëtejnë. Di puni këm bo, kanë qeni kujdes shumë to. Qka? Thët e para, në këm fol, aty kësë më interesat më. Hadithi që përmenet akmarët. Prej islamit mirë një rjetë është mësë me folë ato e që ka si interesan. Mësë po prokupu më ato që ka si interesan. Qëka do më thonë që kjo mësë mu prokupu më ato që ka si interesan? Njetën e përtishme muslimoni që është me këshyrë veprat e veta? Po du me bu një punë. A më afron ka Allahi, apo më lërgon prej Allahit? A arri knasin Allahit, a hidrimin Allahit? Që se arri knasin Allahit, e praktikoj. Nëzitoj ka hajo. U amësoj edhe tjerëve. Në që së është punë që më largon prej Allahit, më afron ka hidrimi Allahot, Allah hidrohet me mu. Kër Allah hidrohet me mu e, në këmë hecin punë të mirë, largon e pejsar. Që është të këshyrë, i matë, që kjo është aje që ka të interesën ti që të mu prekupu. A ma shtën imanin e pas ma shtën imanin. Në që se e bëje të punë, mu më paksot imani, ka mundësi me paksu namazin, ka mundësi më silë keqë, ka mësi me bona i gjuna, pse? Se gjunahe e prodhon gjunahe. Lërgona prisoj. Po më paksoj ka imonin, sa më lërgme. Në që se është që më ashton imonin, qysh? Që kjo pun? Po më bon të mëshme me njerëz, me nejt me njerëz matë mirë që përmenin Allahin. Që kjo pun? Po më shti me falë namaz më shumë.
që kjo pun, pas ka mundësi me mashtu agjërimin, me mashtu të përmendurit Allahot, me më largu për gjunave, unë e nëzitoj ka jo, vrapoj ka jo. Që kjo është, ajo që ka thonë Allah, agjërin Kur'an, fe firru ila Allah, ikni ka Allah, që fara jeti, ikni ka Allah, qysh me i ka Allah? I ka Allah duke ju afru ati me veprat mira, me pun që ta shtojnë imanin, sa më shumë, dit për dit, ti veç munosh me bo lloj-lloj shmërit i badeteve, jo me i paksuat. Dit për dit të munosh me avancu vet vetën, jo me met veç me një dhem. Jo, munosh për çdo dit, mu afru ka Allah, mu afru, deri sa të bosh prej atyre robërve, që pejgamberi s'ka më thonë se Allah ka thonë Kur'an, në hadith kutsi, kur robi bëhet mik i Allahut, Allahu Azza wa Jalla i shpall luftë atë në që nguzin ata. Hadith. Kush më nguzë një robë temin, unë i shpall një luftë atine. Kush është që kjo robë që Allahu i shpall luftë tjerëve për ta? Është ai cili që në farzën ven, mënohet sa më shumë na file me bo, sa më shumë sunete, lërgohë sa më shumë prej harameve, dikur lërgohët edhe prej punëve që nuk i përkasin personaliteti tina. Halal e ka, e ka të lejume, po nuk e bënë se cilë jetë punë. Ka mësi e bojnë atë punë njerës që në nivellit tullt, për të nuk është e hishme. Edhe aso i lërgohët, kësisoj, që kjo është aerobi Allah. Sa që thëtë, përgjënë të në hadith, se Allah ka thonë, unë e bona dora e ti që me të më shoj, koma e ti që me të eci. Allah, asë në qenë, është në gjithë mund, qka? Në mbrojtjën tënde, në ndimën tënde. Pse? Se ti e bo për në me veli i Allahit. Për me shkofit, duke i ka Allah, për me zveprave të mira, e duke largu sa ma shumë prej veprave të këshia. Dhe që kjo është punë e pa, qka? Ku është kom folja aty ku s'ka interesu? është punë për mu, jo, sa më largë sa. Edhe dyta, thëtë, zemra jeme gjithmonë o konë mikprise për përtjert, për muslimat. E shëndosh, kur s'ka menu kesh për ta? Zemrën teme nuk ka gjelozi, zemrën teme nuk ka smirë ndaj tjerëve, zemrën teme nuk ka zili ndaj tjerëve, ni mirë për ta unë gëzona, ni keq për ta unë hidrona dhe une. Që kjo është e zemrë e pastër? Që kjo është e zemrë e pastër që duhet me pas besimtari, që kjo duhet me pas besimtari. Fudal për një bëjadi gjithashtu, e ka thonë një fjallë shumë të nësishme, thët, nuk e kanë arrit sahabët, të venet, atë devoshmërin që e kanë arrit, vetëm me agjërim edhe me namaz, po e kanë arrit me qka? Me sëkhaj nëfës, me zemërgjërsi. Me zemërgjërsi. Shka të më thonë zemërgjërë me që? Me dhonë? Jo. Më kohën falës ndaj njerëse. Njerëzit bojnë zullo, ti a falë. Njerëzit në qmojnë, ti a falë. Njerëzit tregonë me një mandaj teje, ti a falë. Njerëzit me një mandaj ti modest. Mi po, pe një që nga në hadith, me në tawada alillah rafa Allah, kush pohët modest, për Allahën, Allah e ngritë. Pse është modest, së tregohet pësko me një mandaj si. Këtë njështë dikëshyrë me një sy, më notë me qeni me gjithë i mirë, po më parë sy se qëfar pozitë edhe qëfar veni i ka ajë. Ashtë i në farë veni të lartë që s'ka civilizim, apo është i pashkollum, apo është të... Jo, është i njëtë me gjithë, s'ka mundësi ti me dalu të kajë që me dikon forma ndryshë, me dikon me ndryshë. Me dikon me një masi, me ja. Ta i s'ka me një masi. Ajë kër ju fol kejtë me një nivel, i shikon me një sy kejtë. Pse? Sepse të Allahu Azza wa Jall njerëzit shikohen me një sy. Me cilin sy? Me syrin e devetshmëris. Inna akramakum inda Allahi taqakum. Ma i miri për juve të Allahu është ma i devetshmi. Ska më rëndësi është i bardha, është i zi, është drejtar, është pështetar, apo ja. Ma është i devetshëm. Që kjo është i afër të Allahu Azza wa Jall. Qështu me simtari kështu tjetë? Për mes shkafit, për mes devetshmis, jo për mes, ska me një masime tjetë. Ka njerëz sërët kanë nëjë pushtet, apo kanë nëjë titull, apo kanë nëjë pozit, kur fol me tjertë, ndoshtë edhe kërkom për tjereve që me to me fol me qka,
Një tëllë, si ku më nështuji. Jo, jo. Allah, ti, sa do që mënosh më ngritë, Allah ka me tullë. Sa do që ti mënosh më ngritë vetën, Allah ka me tullë ti. A i njeri që le ullë vetën sa ma shumë, do është më desht, Allah ka me ngritë. Deshtën tjertë apës deshtën. Allah ka me dhe ngritë jetin. Thotë, për mes zemërgjërsis, për mes gjokësit shëndosh, edhe për mes këshilave të vazhdushme nda ju meti, kësisoj bot avancimi i njeri jutë. Thot Ibn Hibbani, thot e të gjesës u min shokbe një fak, thot për cilja gabimeve të njerëzve, është dege dyftyrsis, dege një fakut. Spionimi njerëzve, për cilja vëzhgimi i gabimeve të gjinohet njerëzve, është dege një fakut. Thot, kema e në hësë në dhënni, hësë në dhëni, min shuabil iman, sikur se mendimi mirë është prej degve të imanit. O l'akil ju hësë në dhënë bëkhoni, i meqëri, mendon mirë për vëzërit e ti, u janë fërët bëgumumi u ahzani, edhe veqohet me gabimet e veta, me problemet e veta. Thot, kema anë l'gjahilu, ju si u dhënë bëkhoni, u le ju fëkër fi khajnat u ajan, kurse ignoranti, është aji cili mendon kesh për vëzërit e vetë, kurse nuk ndalet me menu për krimet e veta edhe për gabimet e veta cilët i ka. Kjo është njërë të përgjeshme, përshka këse të folërit në këtë tematik shumë e gjërë. Ka shumë fjallë të ulemave, shumë fjallë djetarve, rrëth mendimit mirë dhe paradgjykimeve, porosit shumë ta, ullëzime shumë të moja, cilët ka nevoj me dit njeri ju, ju po, po mjaftohemi me kaq, e lusim Allahun Azza wa Jalla, që të në i pastroj zemrat tona. E lusim Allahun Azza wa Jalla, që të në bëj zemrat tona të gjera. E lusim Allahun Azza wa Jalla, që të në bëj falsë ndaj tjerëve, të mëshirëshëm, modest. E lusim Allahun Azza wa Jalla, që të në bëj një trup, që të mendoj mirë për njëri tjetrin, dhe të mos parajgjikojmë asëse. E lusim Allahun Azza wa Jalla, që të jemi këshillues ndaj njëri tjetrit, të kemi këshilla, të reciprokë. Lusim Allahun Azza wa Jalla që të ndihmoj fejnë tina, të ngrit ato, të ngrit sunetin e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu Azza wa Jalla është ai cilin dëgjën lutje tona dhe o përgjigjet atyre. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.